Unë nuk shikoj në një të gabuar këtu. Nuk kemi parlamentin shqiptar, nuk është aq imponus ose nuk është një, nuk ka deputet aq të mirë, aq të përgatitur sa të mund të imponohen një parlamenti tjetër, aq më tepër në një vendi të Bashkimit Evropian. Qasja është sensibilizuese, jo imponuese. Imponuese, pra nuk i imponohet gjë gregjisë. Sensibil, absolutisht. Po thonë vetë, e thonë vetë, kjo nuk është çfarë sensibilizon, se të gjithë kemi qenë dakord. Sensibilizuese qoftë në lidhje me. Ja një sekond pa ndajë, sensibilizuese në lidhje me shtetin grek, sepse po pra, se në raport sepse, me ne, askush nuk ka dyshim. Sepse zoti Hidaj, në Greqi ka disa, ka shumë rryma, për shumë deklaratat e fundit zoti Samaras, zoti Samaras nuk është se ka në një mbështetjet madhe në elektoratin grek, zoti Samaras mbahet mend si një diplomati me jashtëzakonshëm dhe politikan shumë i përgatitur, por edhe tepër ultranacionalist, dhe më është nismëtarja sa i një blokimi të marrëdhënieve 30 vjeçare midis Greqisë dhe Maqedonisë, që u krijoi shqetësim në NATO e gjithandej, domethënë. Dhe duhet të themi që ka dhe një e majta greke, sidomos e majta greke është jashtë mase kundra, domethënë mendojnë mendimi më që është ka një qasje konstruktive dhe pozitive për heqjen e këtij relike, e këtij atavizmi. E djatha, probleme ka e djatha greke, dhe këtu është edhe momenti pozitiv, sepse çështje të tilla delikate, ku trysnia vjen nga qarqet më të skajshme të shoqërisë greke, e djatha mund t'i neutralizoj. Pra, në qofë se zoti Mitsotakis vërtet do t'ishe një burë shteti, po të themi, që do t'hy një histori, mund të neutralizon të këto trysnit negative nga ekstremi i djatë, duke thënë, unë do t'a marë përsi për këtë gjithë dhe do t'a zgjith duke e abroguar këtë dekret mbretëror ekstunk, si kur s'ka pasur asë një loj efekti, pas njerë. Dhe pse po e thëjmë këtë? Sepse edhe një rast tjetër, e djatha greke, e ka bërë, ka ndikuar pozitivisht. Ishte qeveria e kolonelve grek, që lidhi marrëdhënit diplomatike me Shqipërinë në vitin 1971-1972. Pra, e djatha greke mund të ndërmarri nisma pozitive nëse ekziston leadership i dur dhe vizionit. Dhe këtu është shansi historik i zotit Mitsotakis. Ai do të veshë ai kostumin e një lideri evropian të Greqisë apo një lideri nacionalist të Greqisë? Këtu duket se të dyja palët, kostumin e liderit nacionalist, po veshin deri tani. Panajot, të lutem, për të kuptuar diçka, a ka patur ndonjë reagim nga pala greke sot në media? Jo, nuk i kam ndjekur, jo. Po problemi është, nuk i ke ndjekur, ok. Faktin që përmendi zotja Libari tani është shumë domethënë. Po, kur u lidhen, u rivendosën marrëdhënjet diplomatike me Shqipërisë dhe Greqisë, Enver Hoxha i kërkoi. Ka një shkëputje Skype-i zotit Barka, sa po të rregullohet. Këtë të bëjë një deklarim se nuk kanë. Po, po, se kishte një shkëputje Panajot, po. Po, domethënë të bëjë një deklaratë dhe u bë deklarata në OKB. Që Shqipëria, që Greqia nuk ka asnjë pretendim territorial në Shqipërisë. Pra, është një deklaratë e 72-shit që e ka hequr përsëri gjendjen e luftës midis dy vendeve. Përse të shpallin luftë Greqia-Shqipërisë për pretendime territoriale? Ekziston një deklaratë në OKB që thotë ne nuk kemi pretendime territoriale. Pra, ekziston edhe kjo gjë që ligji luftës nuk ekziston edhe juridikisht. Dhe ndërsa, kur flasim për Samaran, duhet të dim që Samaraj i kundërvijet Mitsotakisit për faktin se politika e Mitsotakisit ka krijuar rreth vetës, rreth Greqisë, do më thënë, fqinjë me armiqësi, si që është Makedonia e Veriut, si që është Turqia, si që është tani edhe Shqipëria. Dhe këtë këtë është problemi, dhe në këtë momente ne, kur ne pranojmë që për çështjen e ligjit të luftës ekzistojnë sensibilitetit të ndryshme në Greqi, ne themi që del parlamenti me një rezolut e cila duke qenë se përkrahet nga të dy gjitha anët tregon atë gjë që Frima Andjelene i jep popularitet politikës shqiptare dhe thotë që i imponohet parlamentit grek për të hequr ligjin e luftës. Pra, mendoj se ajo logjika që pak prozaike e yllit atje, mendoj se është prozaike, më them se por të, jo prodajke në kuptimi që nuk ka si thuash element diplomatik ose të ilustruar ose me këtë kuptim, do më thënë të drejtë për drejtë atëherë,
gjuha e drejtë për drejtë e Yllit më duket se shkon shumë përshtatë logjikës së rezultatit të sotme. Dhe në fakt Ylli tha krejt të kundërtën. Dua ta citoj një pjesë të rezolutës. Çfarë? Edhe çfarë thotë tekstualisht në pjesën e fundit, faqja 6 është me 7 faqe. Nuk është rezolut sepse nuk i drejtohet vetëm institucioneve të brendshme me kërkesë për të raportuar për zhvillimet në lidhje me çështjen e ligjit të luftës, por edhe atyre të vendit fqinj në formën e një ftese për bashkëpunim. Unë nuk shikoj imponim në këtë. Është e qartë. Ja ku e keni. Mund ta citoni, mund ta nxirrni. Por i drejtohet parlamentit, imponim. I drejtohet parlamentit pra. Është shumë e butë. I drejtohet parlamentit, kërkon. Po pra, po shumë e butë. But, po, Zoti Baka, unë nuk shoh një gjuhë, nuk shikoj një gjuhë agresive. Më butë se kaq, domethënë. Kjo duhet pyes ti për çfarë gjë. Është çështja e gjuhës, është çështja e nivelit. Domethënë, e tejkalon instancat që e shpallën atë dekretin e 40-s, duke kërkuar që të futet me gjuhë të butë diplomatike parlamenti. Këtë them unë. Që nuk është pjesë aty te pala greke nuk e ka detyrim se kjo nuk është akteve. Vetë nuk është detyrim. Vetë thua që është deklarative. Vetë thua që nuk është parlamenti, po janë. E tha zoti Manjani shumë mirë. Edhe unë e thashë, korrespondojnë pak dhe datat. 2013 para zgjedhjeve, 2024 pas 8 muajve, 9 muajve kemi edhe përsëri zgjedhje. Pra ka edhe nocione politike, por nuk më duket se është as imponuese, nuk shikoj asnjë gjë të keqe, pse jo? A mund të ketë në një efekt tani? Jo, dua të kuptoj vetëm këtë. Në kushtet ku jemi me Greqinë, me raportet pak të tensionuara për shkak edhe të çështjes Beleri, mund t'i acarojmë më tej marrëdhëniet me Greqinë kjo apo s'do ketë në një lloj? Kush rezoluta e parlamentit më? Po. Parlamenti i Shqipërisë. Jo. Nëse pa më të keqën. Lejmë që keni këtë tani. Nuk po i vë një etiketim jo etik. Nga ato të tuat, po dakord, jo. Sepse do të tërheqësh vërejtjen për mungesë etike. Po, as Edi Rama nuk ka për të zbatuar atë rezolut. As vetë Edi Rama, jo, pse? Jo, sepse ka qenë... Se ka votuar, sot. Se ka qenë në Angli. Ishte në Angli, sot. Dhe në fakt, ishte në tavolin me Mitsotaqi, si në vetë. Ndërkohë që parlamenti miraton të këtë rezolut... Zemra, përpiqemi të kuptojmë një gjë pak më esenciale. Çështjet ndërshtetërore, duam s'duam ne, na pëlqen apo s'na pëlqen, trajtohen në rrugë shtetërore bilaterale. Pra ministri me ministër, kryeministri me kryeministër. Bashkëpunimet ndërparlamentare kanë dalë të kotë e fundit se bashkëpunime ndër globaliste, po këtë e muhabet e kretë kotë, se nuk ka parlament me parlament. Të muhabet e kotë, të janë për të bosh.